Jemi drejt përfundimit sot të rrugës Ymir Prizreni, këtu në lagjën numër 4 të qytetit të Shkodrës. Sikurse shihni, kemi vijuar shumë shpejt, ashtu sikurse në fakt kishim parashikuar me punimet. Dhe gjithë infrastruktura nëntoksore është rregulluar, është infrastruktura e re. Bëhet fjalë për të gjithë kanalizimet, sistemin me ujë të pishëm, bëhet fjalë për trotuaret, ndriçimin rrugor dhe sigurisht shtresat asfaltike. Po programojmë sot bashkë me ndërmarrjen e gjelbërimit që të mund të shfrytëzojmë të gjithë hapësirën e lirë për shtimin e hapësirave publike të gjelbërta. Kështu një lojë e re po planifikojmë për mjalljen e pemëve, gjithashtu edhe të gjithë hapësirën rekreative, po njëkohësisht edhe për pushimin, me stola në mënyrë që të jetë në vijimësi të një projekti që e shën në mënyrë integrale zhvillimin e të gjithë zonës. Prandaj punimet do të vazhdojnë. Ne shpresojmë shumë që duke siguruar financimin për vazhdimin e kësaj rruge, lotin e dytë, por njëkohësisht edhe rikualifikimin që po i bëjmë ambientit të gjelbërt të kësaj lagje, bëjmë të mundur që ne ta ndryshojmë tërësisht pamjen e një zone qendër e rajonit nr. 4. Ekzofshim të gjithë, është një objekt që i shërben jo vetëm banorëve që banojnë këtu, por sidomos edhe institucioneve, kopshtit, një qershori, shkollës Koli Dromeno dhe sigurisht i jep jetë dhe mundësi e aksesit të gjithë atyre që banojnë në këtë zonë që ka një ndërtesi shumë të madhe të popullsisë, me shtëpi të vjetra por edhe me apartamente. Unë dua t'i falenderoj të gjithë banorët, ata kanë pasur durimin, por njëkohësisht edhe na kanë mbështetur gjatë proceseve të punës, na kanë dhënë sugjerime të cilat i kemi marrë në konsideratë dhe mendoj që kjo punë e bërë bashkë në këtë mënyrë ka përfitueshmërinë e mirë, por njëkohësisht edhe përbën atë që është një përgjegjësi qytetare, sociale e të gjithëve për ta ruajtur dhe për ta mirëmbajtur pronën publike. Ekzofshim.